لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده على الدريم الله سبحانه وتعالى بصفاته المشيرة شوفشين بمحمد صلى الله عليه وسلم فبيني أبي تداش من شوكة تي سنة بتجيت أطاف تصيلة أن ديك يروك أنك تبع ماري دل أنك تنين كيمي فرا لزر رموترا تداشمة يروكي مساعدية نكا سمينار كونكريتيش نيا ميني سمينار مشكور تي بوغل بشكاك سندوش تايدة تكنا فاك مفكا سيمتانية تراديت të seminareve, mirë po alhamdulillah që ko pas kohen nga ndonjëherë organizojmë kësi lloje të seminareve të cilët padyshim se janë tepër të rëndësishme. Duke e patur tash parasysh këtë kohën në të cilën ne ndodhemi, jesisht siç edhe të gjithë e dim, është jemi përpara atyre, si me thanë atyre, festave të cilët festohen dhe festa të cilët kanë ndepërtuar në të gjitha shtëpitë tona. Pra kanë ndepërtuar në të gjitha shtëpitë tona dhe secili prej neve ose familjarëve tanë të afërt ose të largët, se cili prej tyre është ndikuar me diçka prej këtyre festave. Prandaj edhe e bëm si të arsyeshme që ta organizojmë një kështu, si më thanë, një mini seminar ose një seminar të vogël, në të cilën jemi munduar që të grumbullojmë njohuri të cilët kanë të bëjnë me festimin e vitit të ri. Prandaj do të flasim disa tema të ndryshme, pra unë inshallah me lehen Allah do të flas për temat se pse muslimanët e festojnë këtë fest, ose pse muslimanët përgjithsi festojnë festat, pra cilët janë festat e muslimanëve, edhe cilët duhet që ne ati festojnë, edhe cilët nuk janë festat tona, pra ndaj edhe përgjithsi tema ime ka me qenje dhe tasaj se pse ne si musliman festojnë, edhe qka kemi, më tonë si obligi për janë salonu që ne të gëzohemi edhe festojnë. Ndërsa tema që dhe të ashtjeloj Hoxha Ali, është po ashtu një temë, është tek një temë interesante në të cilën do të flet Hoxha i nderuar rreth historikut të vitit të ri ose historikut të festave të fundvitit. Po ashtu edhe do të flasim me lehen Allah subhanahu teala, edhe Hoxha Sena do ta kenë një ligjërat që në fund do të flet rreth asaj një problematike, ajo është cilat janë këto shkaqe se pse i kanë çuar muslimanët që ti festojnë këta festa të fundvitit. Ose që të festoj njërën prej këtyre festave të fundit, edhe cila është ilaçi, ose dhe të poshtu edhe dhe të flinë dhe rreth asaj pjesëmarjes së muslimanve në këta festa, ose në përgatitje e këtyre festave. Pra ndaj kjo është një përshkrim i shkurtër i programit të sontëm, pra ligjerata të është dhjetë një putë maksimum, të në pitë 30 minuta dhe 35 minuta, a pasaj dhe tjetë një pavus 5 minutëshe, më pasaj dhe tjetë edhe një ligjerat poshtu 35 minutëshe, edhe më pasaj do të ketë një pauzë pak më të gjatë, ku do të mund të freskuemi me ndonjë pije, edhe me ndonjë ëmbëlsirë, edhe më pasaj do të jetë edhe ligjërata e tretë, në cilën inshallah do ta përfundojmë këtë seminar, duke lutur Allah subhanahu teala që të na shpërblejë dhe të shpërblejë juve të gjithëve që keni ndarë një kohë për të ardhur edhe për të mësuar diçka rreth këtyre gjërave. Prandaj edhe ne si xhallari jemi munduar që çdo gjë e cila ka të bëjë me këtë festë, jemi munduar që ta nxjerrim, si më thonë, kaimakun e asaj të cilën e kërkon djetarët ose kajmaku në asaj të cilën në cilën kanë ardhur ajetet edhe haditet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përsa i përket festimit të festave të muslimanëve edhe festimit të festave të tjera. Prandaj pa mos më umanuar për shkak se edhe këti lëshë edhe këti programin në cilën kemi punë në transmitimin live së në lejon neve që e ndle më tepër se 40 minuta asë 1 minut nuk kam mundësi që tjetë ligjerata më e gjatë, prandaj dhe ju kisha lutur që bëni sabër deri në fund. Edhe duke lutur Allahun subhanallahu teala që të na shpërblejë dhe që të shpërblejë juve gjithë dhe për sabër. Por para se të fillojmë, do ta kishim thirrur që Hoxhën Jasinit na lexojë disa ajete prej fjalëve të Allahut subhanallahu teala. Urdhëro. Bismillahir rahmanir rahim. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين
بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الله أشكر لك بوجه يسير فرطة بعد جنة لزنجة لبري الله سبحانه وتعالى. Ta vëzër të ndeshëm, ashtu si ju paralajmërova që në fillim të fjalës hyrëse, gjërata e parë vëzër të ndeshëm ka të bëj me faktin se pse ne si musliman festojmë. Prandaj, edhe në qoftë se shohim ne historikisht kthehemi te kjo çështje e festimit, çdo popull e kemi parë se i ka festat e vetë. Edhe çdo popull edhe çdo fe dallohen prej fejes edhe kombi tjetër me festa të cilët i ka ma marë parasysh për shkaqe dhe sebebe të ndryshme për cilët ata i kanë shpikur këta festa. Prandaj, këta festime të cilët ndodhejnë të popujt të ndryshme ose këta ceremonijit të ndryshme ose festivalet të ndryshme të cilët janë paraqitur historikisht të popujt e mëjërshëm, shpesh këta festa janë të lidhura me besime të kota edhe me festivnit të ndryshme. Pra edhe në qofë se i shohem të këshumë festa dhe cilët festohen sot, e shohem se esenca i këtyre festave është ose bazën e kanë të besimet e kota edhe besimit e cilët kënë qenë janë përhapur shumë më jetë. Pra ndaj edhe festat janë, si me thonë, simbole të cilët simbolizojnë diçka e cila ka qenë histori më herë. Pa marë parasysh ka patë raste që me vdekjen e dikujt ose me rindjen e dikujt është bërë festë dhe me kalimin e kohës ajo ka marrë forma të ndryshme dhe është modifikuar dhe ka ndryshuar edhe deri kalimin deri kohën e sotit. Prandaj edhe këta si festa janë trashëguar gjenerat pas gjenerate. Prandaj edhe ne si musliman për shkakun kur i refuzojmë këta festa të cilët vazhdimisht paraqiten. Pra çdo pas çdo kohë paraqiten festa të njerëz të cilët supozojnë edhe thrasin në festa të caktuara. Prandaj edhe ne për shkakun përgjithësi këta festa i refuzojmë. Sigur se ishte për shkakun tash e patëm Halloweenin për para saj ka qenë Shën Valentini e kështu me radhë. Pra gjitha këta i kanë bazat e veta në histori, nuk janë tek këtu të paraqiten këta festa. Pra i kanë bazat e veta edhe këta baza zakonisht janë bazat i kanë në diçka e cila ka qenë më herët në historinë të një ndodhi e cila ka ndodhur. Prandaj edhe njerëzit ne për shumë për ne kër i refuzojmë këta festa njëzë, njëzit nga thonë neve se ju jetojni në ëndrat konspiracioneve. Këto janë vetëm konspiracionet juve si musliman, edhe ju jeni ndaj qdo gjojnë e treje e cila paraqitet në shëqëri e kështu në rrath. Po, jemi ndaj kundër qdo gjojnë e cila është negative, edhe cila është e dëmshme për shëqërin në përgjësi. Prandaj edhe ne, si besimtarë, nuk kemi vezveser e këtyre qështje të cilët paraqiten ku paskuar. Ndërsa festat vazhdimisht vetëm se dalin edhe shpiken. Prandaj edhe jemi duke e parë në kohën moderne se ka një fat komercializimit këtyre festave. Çka do të them kjo? Festa shpiken vetëm për biznis. Vetëm që dikush përfitoj mira materiale ose që dikush ta shet një fat produkti. Pra, edhe kjo është një gjë e cila ka mundësinë që të nxit njerëz të caktuar që festojnë festa të caktuar. Po ashtu, festat në Islam dhe zëndërshëm kanë të bëjnë me besimin, kanë të bëjnë me shëriatin. Pra edhe festat tona si musliman, të cilët ne i festojnë, kanë të bëjnë me qështjet bazike të fesë, kanë të bëjnë me atë cila quhet monoteizëm, besim në një zotë. Pra ndaj, festat në Islam janë të lidhur angush me këtë. Ndërsa festat e jo muslimanve për njësi, shumica për këtyre, janë të lidhura me qështjet të cilët kanë të bëjnë me politeizëm, ose besim në dikat tjetër për posa Allah, ose për kushtim të adhurimeve dikuj tjetër për posa Allah, subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj, këta dy festat të cilën ne si besimtarë, i festojmë janë dy festat. Pra festa e Kurban Bajramit edhe festa e Fitr Bajramit. Pra këta janë dy festa të besimtarëve të cilët ne i festojmë.
kemi argument. Pra shëriati Allahu subhanahu wa taala ka ardhur me argumente për festimin e këtyre ditësve. Kur ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe është formulur prej Mekës në Medinë. I ka gjetur banorët e Medinës se luajnë edhe vallëzojnë për ndonjë farë solemnitet. Edhe i ka pyetur i dërguar i Allahut shokët e vet i ka thënë, çka bëjnë ta njerëz kështu, se i ka parë me lozi e kështu më radh. Ka thënë i dërguar i Allahut, kanë qenë dy festa të cilët ne kemi festuar në kohën e ignorancës së jashtme, edhe tash njerëzit i festojnë. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Allahu këta dy festa, këta dy mbledhime, këta dy solemnitete ju ka zëvendësuar me dy më të mira. Pra me çka? Ju ka zëvendësuar me dy bajrame. Baj Fitr Bajrami edhe Kurban Bajrami. E pra kjo është një argument i qartë i cilin e tregon se ne si besimtarë gëzohemi edhe i festojmë vetëm këta dy festa. Ndërsa përsa i përket ditës së xhumas i festë, inshallah këtë do ta flasim pak më vonë. Prandaj kur janë këta dy festa? Këta dy festa vijnë pas dy ibadeteve të mëdha, pas dy adhurimeve të mëdha. Pra vjen festa e Kurban Bajramit në kohën e haxhit, ose si me thonë në kulminacionin e ibadeteve të cilët i bëjnë njerëzit të cilët shkojnë në haxh. Pra vjen kjo ditë, pra dita e Bajramit, Kurban Bajramit vjen pas ditës së Arafatit, pas ditës së madhe. Pra kush e din, kush ka qenë në haxh sigurisht e din se çka do të thonë, e din se çfarë do të thonë dita e Arafatit edhe e din se çfarë do të thonë dita e Kurban Bajramit. Pra si me thonë është e kulminacioni i ibadeteve dhe i adhurimeve në të cilën e adhurojnë haxhilerët Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa festa e dytë e Bajramit është Fitr Bajrami, vjen po ashtu pas kryerjes së një adhurimi të madh, ose pas përfundimi një adhurimi të madh, i cili është prej bazamenteve të fesë, prej kushteve të Islamit, pra çka? Agjerimi i muajit Ramazanit. Pra pasi që njerëzit besimtarët e përfundojnë agjerimin e Ramazanit, atëherë kanë me çka gëzohen, edhe festojnë ditën e Bajramit me gjithë ato mira të cilët Allahu subhanahu wa taala atyre jo a ka dhonë. Pra ndaj, përnamu ka shumë popuj të cilët gjatë historisë kënë thithur ose kënë shpikur fe, kënë shpikur pashtu fe, pashtu edhe në këta fe të cilët janë të shpikur a prej pjellës mendjes njëzore, atëherë kënë shpikur edhe fe me të cilët pashtu në këta fe i kanë ngërtirë edhe qka, i kanë ngërtirë edhe këta ceremonit edhe festivalet edhe festat e ndryshme. Pra ndaj, nëse bëjmë një dallim të shkurtër mes festave në Islam dhe mënyrës së festimit të festave të jo besimtarëve, e shohim se festat jo besimtare përgjithësi festohen me gjuna, festohen me harame me të cilët Allahu subhanahu wa taala nuk është i kënaqur me një gjë të tillë. Prandaj edhe festat islame dallojnë prej festave të jo besimtarëve, se në festat muslimane ka të vit, si kurse është tekbiri, të cilën e recitojmë në ditën e Bajramit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Pra kjo është një prej tekbirave të cilën ne e recitojmë edhe e lexojmë. Çka përmban kjo? Kjo përmban një shmëri në Allahu subhanahu wa taala. Prandaj edhe ne si besimtarë e festojmë Bajramin me një gjë të tillë. Prandaj po ashtu festat islame dallojnë edhe në shumë aspekte prej festave të jo besimtarëve. Një prej atyre çka na bën neve me dije se çka do të thonë festë në Islam, edhe një gjë tjetër e cila na von neve me dije se çka nën kupton fjala fest ose çka do të thon fjala bajram. Prandaj mendoj se është bërë qartë se vetëm si ne si besimtarë kemi këta dy bajrame për të festuar. Pra bajrami në gjuhën arabe i thon Eid. Pra i thon Eid me Ain. Çka do të thon fjala Eid? Fjala Eid do të thon fest, mirëpo në gjuhën shqipe fjala Eid do të thot një gjë e cila kthehet ko pas kohë. Kthehet edhe përsëritet ko pas kohë. Pse? Për shkak është quajtur Bajrami Eid në gjuhën arabe, për shkak se kthehet. Vjen nga fjala arabe ade, yaudu, që do të thotë kthim. Pra kthehet çdo vit. Pra sot si vjen kemi përjetuar Bajramin, me lejen e Allahut, Bajrami përsëri do të kthehet tek ne në vitin e ardhshëm, inshallah taala. Pra kjo është ajo aspekti që ofsohet për sa i përket festës së Bajramit. Pra, para shtu dhe pjetja cila është ajo urtësia, sepse Allah subhanahu wa taala na ka përshkruar ose e ka bërë si hukëm të vetin festimin e këtyre festave. Prandaj,
faci fac mai el. Secta gera, tracta festa de cire de kemi nene i skam, ta me dorte di pas disa i badete me të mdoja. Pra ndaj edhe njeri ju teston ditën e bajramit, për shumë fitër bajramit, teston o ditën e bajramit, me gjithat mire që Allah s'ma tala atia ka dhon, pse teston për shkak se me suksese ka kryer një i badet të mafë. Pra agjerim 29 dit, ose agjerim 30 dit, edhe ka sepsi i besimtar të këzohet. Edhe në ditën e bajramit, veshët me teshët më të mira, edhe hanë për ushqime më të mira të cilët Allah s'ma tala, na i kanë zilët ku të njënë për ne që t'i shkrydzojmë. Ndërsa ushqimet halal të cilët Allah na ka zilët neve dhe na ka furnizuar neve pa dishim se janë të shumëta. Pra ndaj, është një qështje tjetër e cila po ashtu lidhet me bajramin. Ose në përgjësi, një qështje e cila ka të bëj me festat në përgjësi. Me gjithë se sot është tema që të plasim ne për vitin e ri, për shkak se se cili prej neve i cili sot prezenton, ose këtu të këne burat, ose të sektori grave, se cili prej neve e ka shqecim në vetën e vetë, ose e ka shqecim familjen e vetë, se si ka mundësi që ne si musliman, që bëjmë balë këtyre sfidave të cilët fatkesisht kanë depërtuar për shtëpinë tonë. Në se cilën shtëpi tonë, ndoshta kanë depërtuar në një parë simboli prej këtyre simbole të cilët janë simboli politikiste, simbole të shirkut, simbole të mos besimit. Pra ndaj edhe njeri ju në që se peston vitin e ri, ka mundësi në më tanë që të bije në 3 ose 4 gjëra. Pra ka njerës të cilët e festojnë për shembull vitin e ri, edhe thjesht bije vetëm në haram, në gjëra të cilën e kanë ndaluar Allah. Pra bije vetëm në haram, kjo është e para. E dyta, ka njerës të cilët e festojnë vitin e ri, mirë po bijen në bidat, në shpikje në fejt. Dërsa njerës tjerë, kategori tjetër janë, se me festimin e vitin të ri, ata bijen në qka? Bijen në shirk, bijen në dalje prej fejtës Allah. Pra, është një festim, dërsa dikush bën vetëm haram, dikush bën vetëm shpikje në fejt, dërsa dikush qka bën, bën vetëm një gjo e cila ja shkatron fejt ati person. Ndërsa ka njërës tjerë të cilë po është ku bjeni diçka të cilën Allahu e ka ndaluar, pra Allah në ka ndaluar dhe asaj ajo është që neve në ka ndaluar si besimtar që t'i përgjësojmë i besimtarve. Pra o të përgjësojmë në pamjen e tyre, ose në veshjen e cila është e veçan për ata, ose t'i përgjësojmë ata në festat të cilët ata i festojnë. Pra t'i imitojmë ata në çdo gjë të cilën ata e veprojnë. Ata festojnë diçka, ne huxhum, festojmë sigurisht se festojnë ata. Ata vëndojnë bretë fuqum edhe ne, vëndojnë bretë në përshëtëpi tonë. Pra ndaj kur thash se ka njerës të cilët, kur e festojnë vitin e ri, bijen vetëm në haram. Qëka do me thamë kjo? Pra kjo do me thamë se ka njerës, për shumë vërë, edhe kjo bijen shumica e njerëzve, shumica e populatës tonë. Bëjnë një gjuna. I cili këta njerës nuk i nxjerë prej feje. Për shumë edhe kur e feston vitin e ri, nuk e feston si lindje, ose si rilindje, tisa o tare i sera. Ose si rilindje të kujt të Zotit, për shkak se viti i ri në esencë është festë e krishterëve. Prandaj edhe ata, për shembull, shumica e njerëzve ose familjarëve tonë ose kuishive tonë e festojnë vetëm si ndrim të motmotit, si ndrim në atë kalendarin e vitit. Ndërsa ka disa të tjerë bien me festimin e vitit të ri bien në bidat ose në shpikje. Për shembull, ka njerëz të cilët thonë, meqense tash me gjithë se ne e festojmë ditinjën e pejgamberit, do ta festojmë edhe çka edhe ditinjën e Isa alayhissalam. Edhe për këtë s'ka kurfar në argumenti për ta bërë një gjë të tillë. Por shkak se pejgamberi Allahu te dha Allahu Kur'an, ose pejgamberi sunnes na ka obliguar që ne i festojmë këta gjëra. Po ashtu, edhe gjëja e tretë e cila është më e rrezikshme është se ka njerëz të cilët me festimin e vitit të ri bien në mosbesim, edhe dalin prej feje. Ajo është kur njeriu e feston këtë festë me të cilën ai e feston rilindjen e Zotit ose rilindjen e djalit të Zotit. Edhe me një gjë të tillë ai e pranon automatikisht e pranon Trinitetin. Edhe me pranimin e Trinitetit, të cilën është besim bazë, themel të besimit krishter, ai do të thonë automatikisht e ka përqafuar një fe tjetër që mos fe së Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ne si musliman, si festojmë ta festa tona, i festojmë me dinjitet. I festojmë me maturi, pra jemi të matur në festime tonë. A e keni parë, a ka bajram qëroditu? Ska bajram qëroditu. Gjithë njerëzit ditën e bajramit ska as fesata për shëpia, njerëzit se cili janë gata në dorën njëri tjetrit,
e për t'ja pa, ose i qep telefon t'i kuj që nuk ka qep as një telefon. Pra kjo është një maturi, pra e feston me nder, e feston me respekt të njëri tjetëri, me respekt dhe atyre të cilët i nje, edhe respekt dhe atyre të cilët edhe nuk i nje. Po ashtu, edhe e festojmë ne vitin e ri edhe me mbajtje në lidhje farevisnore. Pra edhe mbajtje lidhje farevisnore është një gjatë të cilën Allah s.w.t. në ka porositur edhe ne, pa dyshim se i përbajmi një gjetë të tim. Po ashtu e festojmë ne Bajramin edhe me falenderim dhe Allah subhanu wa ta'ala për gjitha mjetësit të cilët Allah unë eve ne i ka dhamë. Dërsa mjetësit Allah unë sa janë, a ka mundësi që dikush ti numroj mjetësit Allah unë, thotë Allah në Kur'an, wa in ta'ud dunia me Allah i gato kësuha, edhe nëse mundohesh ti numrosh mjetësit Allah unë, s'ke mundësi që ta bosh një gjallë të tim. Për vetëm mjetësit të cilët Allah unë ti ka dhamë trupin tonë janë pa numërta. Duke filluar prej shqisës të pamurit, ose shqisës të të ndëgjuarit, ose shqisës të folurit, gjitha këta shqisa të cilët Allah unë a i ka dhamë, janë pa dyshim se janë prej mjetësive të Allah. Pra gjithë ta organet e tretis të cilët i kemi asë njëri prej neve, kur tret ose kur qonë diqka të poshtë, nuk ka nevoj që shtipe të një dukme ose diqka që filloj tretja në organizmin ati. Pra këta janë gjërat të cilët i ka kurdisur Allah. Pra ndaj edhe Allah meriton që ne ta falenderojmë Allah për këta gjëra që na i gadon. Pra si nuk i feston muslimani këto festat e veta, pra nuk i festoj me qoroditje, nuk i festoj me shfrenim, as nuk i festoj me muzik ose me përzirje të gjinive të cilët janë të muaj, ose ti festoj festa tona me dehje. Pra as njëri prej besimtarve në vitën e Bajramit nuk i kemi parë se është dehur. Pra ndaj, elhamdulillah që kjo padishim se është një mirësi nga anë Allah, që nga ka bo Allah, shdo gjion e cila është e mirë dhe nga ka ndaluar dhe nga ka bo haram shdo gjion e cila është e dëmshme për ne, si individ, po ashtu e cila është e dëmshme edhe për shoqërinë në përgjithësi. Pra, po ashtu pak ma herët e përmenda një qështje, pa e përmenda në uvoj e qartë, se vetëm se i kemi qartë se di festat cilët i feston dhe simtar janë Pitër Bajrami edhe Kurban Bajrami. Ndërsa ka ardhë në hadith për Ameri sallallahu alaihi sallam, se edhe dita e gjumam është fest e besimtar, ashtu si që ka ardhë në transmitim për Ebu Urejre, se për Ameri sallallahu alaihi sallam ka thonë, dita e gjumam është fest, dhe mos se bani ditën e fest të stuaj, që në atë ditë të agjeroni. Pra ndaj edhe nuk preferuhet, për që nuk ka prej pleqve ose prej ministre, ka që ndë njëherë agjerojnë ditë, ndë një ditë, agjerojnë ndë një ditë të hanë ose ndë një ditë të rejte. Pra preferuhet në mënyrë bulletare që ti agjerojnë këta ditë, jashtë normal, jashtë muajt Ramazan. Mirë po nuk preferuhet që njeri ju qka të agjeroj ditën e gjumonë, për shkak se ditën e gjumonës është ditë feste, mirë po, dhe përsa i përket asaj në qofë se bëm një krasim në dy bajrameve edhe ditës së gjumon, pa dyshim se dy bajramet janë në një pozit më të lartë se sa dita e gjumon. Pra ndaj, përsa i përket formës se si urohet bajrami edhe forma e urimit të gjumonës, pra janë këta disa qështje të cilët ndodhin në mesin tonë, elhamdulillah, popullatën këtë tonë ka mjaftë disa shprehit mira ose disa adetet mira të cilët nuk bijen kundërshtim me atë të cilën Allah s.w.t. O shiknaqët. Pra ndaj ka disa format të ndryshme urimit të bajrami, për nuk të ne përdoret e këzosh bajrami. Ose për të nuk ka, dhe me thonë, diqka në Kurane se në sunet, diqka të qartë, mënirën se si duhet që ne t'ja uroj bajrami njërë kjetë. Pra ndaj edhe ka prej shprejeve, për shumë t'ju në arabe, e idu ku mubarak, ju qoftë për hajër bajrami, ose me fatë bajrami, ose të papër Allah minë aminkum, ose Allah ja pranon vepra tuja edhe tona. Pra përdoret në një shprejje të cilën nuk themi në mënirë të prejrë se ose kështu do të urosh bajrami dikujt ose zbonë. Pra përsa i përket urimi të bajrami është, dhe me thanë, shumë mesiri është e gjërë edhe nuk ka diçka specifike edhe precize. Ndërsa përsa i përket urimi të bajrami, përsa i përket urimi të ditës së gjumonë. E shoni shpesh, për shumë në qojnë ditëve të gjumonë, shpesh në për WhatsApp ose në për këto rjetë sociale shihni se njëri tjetër diku që qonë në hitë mëba, dhe më thanë, gjuma mëbarake, për hajrë dita e gjumos e këmbara. Përse i përket saj si qështje, nuk ka ardhë dhe qka në Kuran ose në sunetin e Peameri sa sëllet për një gjatë të tijlë. Pra ndaj përderi sa Peameri sa sëllet nuk e ka bërë dhe nuk i ka fekruar një gjatë të tijlë dhe që lidhet në kusht me këta i badetet, atër preferuhe që besimtari t'i larguhet asaj si qështje.
Prandaj pak më herët e tham se ka një falitshmërie të ngushtë të ibadeteve me festat në Islam. Prandaj ne do të thonë kur e festojmë ditën e Bajramit, më vërtet kjo si thash edhe pak më herët vjen pas një ibadeti më ose ka më ardh në kohën e Haxhit ose ka më ardh çka? Ka më ardh pas muajit të Ramazanit. Prandaj edhe ne si musliman festat tona i kemi të lidhur me çështjet të cilat kanë të bëjnë me ahiret. Ndërsa shumica e festave të besimtarëve janë të lidhura për çështjet dynjase. Pse ne i kemi në përgjithësi festat tona të lidhura për çështjet e ahiretit? Thotë Allahu subhanahu wa taala në ajetin numër 10 surës Mulk: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Dhe ajo është i cili e krijoi vdekjen edhe jetën për të parë se cili prej jush është më veprimtar. Pra që ose e hetoni të kja jeti kuranor, Allah në fillim të kja jeti të përmendën në fillim, dhe është ajë cili e kryoj vdekjen, në pas taj kryoj jetën. Pra Allah u jetën e kësaj bote e ka qojë të vdekjen. Ndërsa jetë është ajo e cila ka me ardhë në vonë, e cila ka kur të shioj e njëri vë vdekjen edhe të dalën të kësaj, atër vetëm se fillon ajo jetën. Pra ndaj si të tonë, mas pari është jetën, në pas taj vdekjen. Ndërsa të ka Allahus, pa natale, si shfarzën, fillim Allahu subhanahu wa taala jetën e kësaj bote e quan vdekje, ndërsa jeta është ajo e cila është më pas. Prandaj edhe shumica e festave të besimtarëve përgjithësi kanë të bëjnë me çështje ndonjëherë dhe çështje të cilat janë banale ose me çështje të cilat kanë të bëjnë me formimin e ndonjë shteti ose me vdekjen e ndonjë personi ose me lindjen e ndonjë personi. Ose për shembull për vjetorat e feteve të ndryshme të cilat kanë ndodhur ose të pavarësive të shtete të ndryshme e kështu mara. Ndërsa, gjose plasim ne për konflikte, për shumë për konflikte ushtarake të cilët në ndodhja të historisë, që dikush e ka marrë si fest, pra dikush atit e ka marrë si fest, pse? E kemi marrë në këti si fest, për shkak se ki shteti ka nga dire dhe ka fituar shteti tjetër dhe ka bo masakrë. Pra këto e festojnë, për shkak se ka fituar luftën dhe i filan shteti, ndërsa, nga ona tjetër e kemi një shtet tjetër i cili atë ditë e ka bo një ditë zije. Pse? Për shkak se këta e ka nuk për luftën, pra lufta s'ka mundësi që tjetë t'i fitimtar, pa dyshim se njëri i prityre e ka me fitu. Pra ndaj, edhe këtu është ajë paradoksi i këtire festave të cilët janë të përhapura në mesin tonë. Përse i përket aspekti psikologik pozitiv të festave në Islam. Pra, si shtemi, bajromet janë me ndërtem rral, mirë po është një fjallë të ne, si da thujnë, rao mirë po për malë, pra ndaj edhe bajromet janë rao, pra janë djerë vite, nuk janë gjdo mumu, jose, pra i kje djerë vite. Pra ndaj edhe si të tila, këta pes, ta bajromet i presim me padurim, e veçanisht mi ta, ose adoleshentët, tinejgjerët, i presim me padurim këta pesta. Pra ndaj edhe ne si prindër, edhe ne si edukator familjeve tona, ose si tirës në Islam, duhet që këtë padurim, të ushqejmë të fëmijët tonë, edhe të zbukurojmë fëmijëve tonë, edhe të zbukurojmë përgjithësi njerëzve këta festa. Çka bëjmë ne? Çka ka bëjmë? Ku i kemi ato gabimet ne të cilët i bëjmë? Për sa i përket festimit të bajramit. Pra, është një çështje interesante ajo se tek ne si prindër edhe si musliman përgjithësi mungon ajo edukata konstante e fëmijëve. Pra ne nuk i edukojmë fëmijët mënyrë konstante gjatë tëm vitit. Mirë po mundohemi që vetëm ditën e bajramit atë ta bëjmë muslimani më të mirë. Kja vishë në tërlojnë në krijen ati, edhe ta marrësh fëmijën prej në ora 4 në mëngjes, ta marrësh prej në ora 4 në mëngjes, edhe deri në ora 7, pra fëmija normal, 3 orë në gjami i drije, pa dyshim se ka më ullot. Pse ka më ullot, për shkak se ti dëshirujsh të edukujsh fëmijën tonë në Islam vetëm ditën e bajramit. Ndërsa ku është edukata 360 ditë tjera. Pra e mërë fëmijën prej nga të sabat dhe i 7, edhe fëmija normal ka më ullot. Po e nuk përfundon këtu. Ka përdore si darë është miqami të borëzit në përloq. Pra edhe e lodhish edhe misa ata gjithë dhe qko bo, edhe si me thanë kryo ishte fëmija qka, kryo ishte fëmija pak një par kundërshtimi, ose kryo ishte një par lodhje, për shkak se e din se fëmija ka me mlodh baba ditën e bajrami, për këtë shkak edhe nuk e ka më rak bajrami. Mirë po qka, nuk themi ne se s'duhet me i marrë fëmijë në xhami. Mirë po, mundohu që fëmijën tënd ta edukosh në mënyrë konstante gjatë tëm vitit. Edhe mos ta lësh vetëm ditën e bajramit,
ose vetëm muajin e Ramazanit e kështu me radhë. Por shkak se edukata e fëmijës prej kur është deri kur, prej kur fillon kuptoje edhe derisa tritet dhe bëhet adoleshent, deri atëherë është edukata e fëmijës, derisa e kien pullazin ton, nën kulmin ton, deri atëherë është edukata e fëmijëve ton. Pra, ku gabojmë ne, tjetër kund? Ka edhe shumë çështje tjera. Ka edhe çështje tjera në të cilat ne, më thon, gabojmë. E ajo është se neve na mungojnë ata për ditën e Bajramit, na mungojnë ata zbukurime. Për shembull, tash në Tetovë ose çdo vit në Tetovë, për shembull, a zbukuru qytet. Për si vit, ai buxheti i cili ka qenë për zbukurimin e qytetit për vitin e ri, ajo pjesë ka shku për ndurës. Më thanë ja ka ndurru ndurësit. Nërsa ishë interesante, edhe më duke pak palidje se ata ndurësit të shprizonin 42.000 euro për zbukurimin për vitin e ri. Nërsa Tetova edhe qytete tjera i kanë qitë pare për qytepi, i kanë qitë pare për qytepi, për nuk e festojmë dhe më thanë nuk e zbukurim qytetin to, edhe i kanë qunë ndurës, ato ndurësit me si ne kini dhonë ju pare të ne dhe zbukurim qytetin to. Po shkon drejt që dikujt në Ibanez me ato 40.000 euro. Ose me revetodën i shpije, kështu ma rrallë. Pse e përmenda këtë si qështje? Pra ndaj të ne, me dhërëtër, këta zbukurime të cilët i shojmë ne në për televizione, ose në për qitetet tona, ose për në për qitetet më të zhvilluara, i shojmë se ka zbukurime ndryshme të cilët përhapen në për qitet. Drita të ndryshme. Ndërsa kur vojnë Bajron, qka? Asë gjonë. Vjen e rabirion atit. Nuk vjen dhe me dhënë, nuk ka në një atmosferë, e në mdura, është atmosfera festive, se atmosferën festive e bojnë njërzit. Nuk është me rëndësi dritat edhe zbukurime. Mirë po, në që se ti kje dëshirë që ti esh në pazar edhe të bësh konkurencë, atër të që të mundohesh që fëmijëve tu, zbukurova dhomën, zbukurova me drita, zbukurova e balona, zbukurova e mënyrat të cilët Allah s.w.t. na i ka lejuar neve dhe nuk janë të ndaluar. Për shkak se fëmija është fëmijë, edhe ka nevojë ose ndosht në njerën djenat nevojnë, kur e shes se ata sa mirë e festojnë, ose sa bukur e festojnë vitin e ri, ndërse ne nga ana tjetër nuk kemi askund konkurencë të pazarë. Pra ndaj edhe që kjo si fikë, si qështje ne, me vërtet gabojmë. Pra ku e qëllojmë ne? E qëllojmë e lamdëla, pra veshjet, ditën e Bajramit, e lamdëla janë në nivel. Po ashtu e vizitat të cilët janë familjarët, vizitojnë njëri tjetërin, po ashtu edhe ëmbëlsirat, po ashtu edhe Një qështje tjetër e cila ka të bëjë me gjeneratën më të reja, ajo është e daritmja në gjuhën shqipe. Më thanë kur fëmijët, më thanë shkojnë me prindët e vetë në përkujshi, normal që t'i kushtin 50 denar ose 100 denar ja fëmijë, se edhe pa dyshim se kjo ndikon pozitivisht të fëmija që t'i hi në gjak edhe t'i doj festa të cilët Allah ose panatare neve na i ka përshkruar si festa. Pra që ka ndodhë nëse në Islam shpiken më shumë festa që festohen sikur se këta dy bajrame të cilat ne i festojmë. Pra në gjopë se shpiken shumë festa, pa dyshim se këta festa të cilat shpiken, kanë me ju bo konkurencë këta festa, festave të cilat janë esenës në Islam. Pra në gjopë se shpiken shumë festa, atër ka me ju humë vlera këtëre festave të cilat ne i festojmë. Pra ndaj edhe është në natyrshmëri njerëzore, se kur njeri ju ka diçka me bollëk, nuk ja di vlerë. Edhe në qofë se kje festa me bollëk, sigur se te Maqedon, te ortodoksë. Për shembull, Slava, çdo 4-5 ditë kemi fest, festa e Shëntilanit, festa e Shëmpilanit dhe kështu me radhë. Sa që janë monotone dhe banale. Ndërsa ne si musliman, i kemi këta dy bajrame, edhe në qofë se njerëzit shpikin, për shembull, festa ndryshme, filan natë e madhe, ditë e madhe, beteje Bedrit, beteje Uhudit dhe kështu me radhë, pa dyshim se bëhen shumë ditë. Edhe si me thanë, zbehet, edhe dobësohet kjo vlera e këtyre festeve të cilat janë festa esenciale, pra festa e Kurban Bajramit edhe festa e Fitr Bajramit. Pra këtu do ta përfundojmë këtë ligjerat të shkurtër, tash inshallah do të kemi një pauzë 5 minutëshëm, duke se kam ngjerë edhe pak disa momente këtu edhe 4 minuta kam ngjerë këtu. Tash kemi inshallah edhe disa minuta, pushim edhe vazhdojmë ligjerata e ardhshme.